Të dashur miq, por i kthehemi në studio për intervistën që e kemi paralajmëruar qysh në fillim të edicionit. E unë dhe Jeta po e ndajmë studion me tre mysafir mjaft të veçantë, të cilët është kënaqësi me i pas në studio. Po filloj me Gëzim Saroqin, i cili është drejtori i Qendrës për Kulturë Hasan Prishtina. Mirëmëngjes, Gëzim. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën. Gjithashtu edhe Medina Bunjakun, drejtoreshe drejtorisë për diasporë. Mirëmëngjes Medina, më sigurt. Mirë për ftesën. Gjithashtu e kemi edhe Alketa Spahiun, e cila është poete. Mirëmëngjes Alketa, mirë se erdhën në alarm. Mirëmëngjes, mirë se u gjeta. Shumë kënaqësi që na keni mbush studion kështu plot. Keni ardhur tre musafirë dhe kemi me fol për një temë mjaft interesante, për eventin takimet e poetishave shqiptare. A mundeni më na tregu më shumë detaje rreth këtij eventi? Po ashtu është edhe knasje jona që jemi këtu për të prezentuar festivalin ton takimet e poeteshave shqiptare, i cili mbahet në Vushtrri dhe i cili pa dyshim që është i veçantë për nga mënyra e organizimit në gjitha trujet shqiptare, për shkak se organizohet vetëm për poetesha femra dhe të që marrin pjesë nga gjitha trujet shqiptare dhe ka një traditë të gjatë, një histori të gjatë me të cilin ndihet krenar i gjithë qyteti i Vushtrrisë. Faleminderit shumë Gëzim, çka na ofron neve për me pa ky festival takimet e poeteshave? Çka përmban? Festivali takimet e poeteshave është një festival garues, i cili, si që thashe, ka një tradit 42 vjeqare, datën nga viti 1979, kur është organizuar për herë të parë në Vushtrri, dhe ofron mundësin e takimit të poeteve shqiptare, të krijuesve shqiptare, që të mblidhen në një vend të veçantë dhe në të cilin padyshim që mbahet një ore madhe letrare dhe padyshim që ofron mundësin që në këtë festival të marrin pjesë poetët më të shquara të gjitha trojeve shqiptare dhe poetët që përzidhen për të marrë pjesë në finale, do të thotë janë poete fituese, për shkak se në mesin e shumë konkurrenteve, her qindra e her dhjetra poete që konkurojnë për zidhë 21 poetet që kanë poezit më të mira. Pra të gjitha janë fituese mirë, po për të nderuar dhe për të vlerësuar këtë festival, ne si Komune e Vushtrrisë, si Drejtori për Kulturë, kemi edhe një regulore e cila e përcakton edhe një shumë monetare me të cilën poetet e fitojnë në rast se për zidhë në mesin e tri vendeve të para. Në vendi parë zakonisht është 500 euro, vendi 2 300 euro, vendi 3 200 euro dhe gjithashtu gjitho herë për gjitho edicion e zjedhim edhe debutuesen e festivalit e cila zakonisht është më e reja në moshë dhe që merë pjesë për herë të parë. Super. Po këtë vetë, qka ka me pas diçka ndryshe në festival prej viteve tjera? Saj për këtë festivalit, me të vërtet nuk mund të ndryshojmë në formatin e organizimit të orës e madhe letrare, cila mbahet në qendrën e kulturës në Vushtrri, nuk mund të ndryshoj diçka përveç programit artistik i cili shfaqet dhe i cili zakonisht çdo vit është më i begatshëm se sa në vitin e kaluar. Dhe këtë vit kemi përgatitur një program të veçantë, mirë po veçantia është se poetët që përzidhen, poetët që në këtë edicion janë përzidhen, janë shumica për tyre janë poetët të reja, mirë po kemi edhe poetët që kanë marë pjesë edhe me herët, si që është Alketa në këtë rast, mirë po kemi edhe disa poetët tjera që kanë marë pjesë, por në këtë vetë për dalim nga edicionet e kaluara, kemi shumë poetët të reja që kanë marë pjesë, faktikisht që janë kualifikuar për herët parë për të marë pjesë në finalin e modhe. Edhe një mundësi mjaft e mirë edhe për ato si poetët të reja. Mirë po vazhdoj pak tek Medina që e kemi nga drejtoria e diasporës. Medina, si e përjeton diaspora këtë event shqiptare dhe sa është përfshirja e tyre në të? Atëher ne si drejtorie për diasporë është formu këtë vetë në Komunë e Vushtrrisë për herë të parë. Pa dyshim që po mundohemi të ashtrim gjithë përfshirje në se cilin cep të aktiviteteve që ne organizojmë, bashkëpunim me Drejtorinë për Kulturën dhe Sport. Tash janë bërë vetë se 3 vite që merrem me këtë organizim e që më parë kam qenë drejtore në Drejtoratin për Kulturën dhe Sport. Është mjaft kënaqësi edhe nderë me punu me këtë festival, me që është një festival që ka traditë 43 vjetë, si që Ceko edhe Gzime, është një festival që pothuaj se të gjithë Vushtrrin e zgjon në këmbë. Nderë, kënaqësi, sidomos me poetët që kemi prezent, me Alketën njihemi tash sa vite dhe kemi pas prezente në këtë festival. Pashtu me diasporën jemi mundu me shtri përfshirjen, mirë po besoj vit pas viti me që edhe është viti i parë, dhe të shtrihet gjithë përfshirja edhe më tepër. A janë përfshi poet edhe nga diaspora cilët janë shqiptar, apo vetëm këta që jetojnë këto?
Këtë vetë jo, po shpresojmë që vitin arshëm vetëse kemi një përfaqësim sa më dinitat dhe më gjithëpërfshirës për të gjithë. Medina, apo si ndikon ky event në përforcimin e lidhjeve kulturore midis diasporës edhe komuniteteve në Kosovë? Unë mendoj që është mundësi mjaft e mirë, me që kemi poet të ndryshëm edhe nga diaspora. Së fundi kemi mbështetje edhe poet që jetojnë në diaspor dhe i kemi mbështetje me mjete financare, do të thotë nga Drejtoria e Kulturës, për botimin e librave të ndryshëm dhe sidomos në promovimin e tyre edhe gjatë ditëve të diasporës, së cilat i mbajmë gjatë muajit korrekt dhe muajit gosht në vushtre. A mundemi na fol pak edhe për organizimin, cilat janë disa nga sfidat kryesore të organizimit të këtij festivali? Sa i përket festivalit, takimet e poeteshave shqiptare, me të vërtet, personalisht, ka 7 vite që merrem me këtë festival dhe mund të them me bindje të plotë se nuk ka sfida, për shkak se gjithë zyrtarët e drejtorisë për kulturë, por edhe gjitha institucionet komunale, duke përfshirë edhe kryetarin, edhe drejtorin e drejtorisë për kulturë, drejtoreshën e diasporës, por edhe të gjithë vështrejasit mundohen që të japin kontributin e tyre për shkak se për ne, për qytetarët e vështres, por edhe për neve si institucione, këj festival është një vlerë veçantë dhe ruaj me fanatizëm. Andaj, mund të them lirisht që nuk kemi sfida për shkak se këj festival neve na bën krenar dhe organizojmë me plët dëshirë dhe me plët emocion. Mundohemi që t'ja japëm hakun, ashtu si që thuhet në popull, që të organizojmë sa më mirë dhe sa më madhështor. Edhe këtë vit ne jemi angazhuar me të gjitha mësimdhënset që në komunën e Vushtres i kemi konsultuar edhe ato që t'na japin ide sa i përket organizimit dhe me të vërtetë për urën e madhe letrare, si që thash, sepse aty prezentohen 21 poete me 21 poezi, edhe programi artistik, dhe është e pamundur që të bëhet ndonjë ndryshim nga formati organizimit. Mirë po, për ditën e dytë poetet i presin befasit e këndshme dhe besoj se si zakonisht poetet do të ndahen të knasjura me festivalin tonë. Po, si bëhet përgjedhja e atyre poeteve? Në këtë festival ne kemi filluar të punojmë që 6 muaj. Dhe thot për këtë edicion, për shkak se drejtoresha ka qenë në të kohë drejtoresha e kulturës dhe drejtoresha e ka shpallë konkursin për festivalin takimet e poeteshave shqiptare. Nga jo kohë dhe thot ka qenë një afat prej një muajsh, kur poetet kanë konkuruar me poezit e tyre dhe pranimin e poezive e kam bërë onë. E kam bërë pranimin e poezive, e kam bërë kodimin e poezive dhe juria është përzirë një juri profesionale, cila i blerëson poezit, që zakonisht janë njës të fushës e letërsis dhe me titu i shkencor në mënyrë që blersimit jetë sa më real dhe sa më i drejt, për atë arsye bëhet blersim anonim. Dhe të thëtë juria nuk e di se kush janë poetet që i kanë shkruar ato poezi. Ata blersojnë poezin pa e njohur autorën. Edhe pas pranimit të poezive nga juria vlerësimeve, dhe të thëtë pas pranimit të vlerësimeve, i kam ftuar poetët që janë përzgjedhur, sepse unë kam ditur në bazë të kodit se cila poezia, cilës poetë është, janë ftuar 21 poetët më të mira dhe kemi filluar përgatitjet, do të thotë për organizimin e festivalit, si thash edhe më herët, madhështor që i pret qytetarët e Vushtres, por jo vetëm qytetarët e Vushtres, por me këtë rast shfrytëzoj rastin që t'i ftoj të gjithë dashamirët e poezisë, sepse Qendra e Kulturës ofron mundësi dhe Drejtoria e Kulturës ofron mundësi që të gjithë të jenë të praneshëm në këtë festival. Pa tjetër që duham të dim edhe pikpamjen e një poeteje, si që është edhe Alketa, e cila është përfshirë në këtë festival. Alketa, në trego pak si është si eksperiencë pjesëmarja në këtë festival? Po, fakti që, dhe më thënë, kjo është viti, më base, për herë partë kam marrë pjesë në Vushtre, kur kam qenë 15 vjaqë, dhe jam zhjetë deputant jam e mirë, dhe më thënë, kjo ka qenë për mua dhe një loj deputimi në poezim për të rritur, një loj kalimi, një loj rrit kalimi nga poezia dhe letërsia për fëminat për të rritur, dhe ende, dhe më thënë, jam pjesë ati festivali, saher që ka mundësi duke qenë se në nda jetën time mes Kosovës dhe Italisë, dhe të që është një përvoj shumë e mirë, është një përvoj shumë e mirë organizimi, është një përvoj shumë e mirë mikëpritja, dhe mbi gjitha formati i këti festivali, ku dhe më thënë, mbledh vajza e gra nga gjithë bota shqiptare, nga gjithë visët shqiptare, të cilat i bashkon poezia. Unë dhe ta definoja si një nga festivalet më të mirat e letërsisë, edhe pse unë fatkeqësisht nuk kam mundësi që të marrë pjesë në shumë, po për takimet e poeteshave në Vushtre, gjithë një tentoj që ta gjej një kohë, që ta rezervoj një kohë dhe të jenë pjesë e atyre takimeve.
Po cili është mesazhi që synon me e përcjell përmes poezisë tënde? Po, mesajet janë të ndryshme. Zakonisht bota e letërsisë lidhet me botën emocionale, me botën shpirtërore. Këtë rast, dhe më thonë, poezia ime do t'jetë një poezi gjithëse me motive femrore, për shkak të natyrës e festivalit. Po, mesajet që unë personalisht duat për që me poezit është që t'i japim më shumë rëndësi anës emocionale, t'i japim më shumë rëndësi shprejës së bukur, dhe më thënë të gjitha ato dukurit negative që neve na shoqërojnë, qoftë si individ, qoftë si pjesë e komunitetit, ti shprehim në mënyrë artistike dhe ato ti te kalojmë në një farë forme së bashku. Faleminderit shumë që ishit pjesë e këtij edicioni të Alarmit edhe që na i dhatë gjitha këto informacione, sepse nuk na premton koha që të diskutojmë edhe të flasim më shumë, por gjithsesi ne ju bëjmë thirrje të gjithë qytetarëve që të jenë pjesë e këtij festivali, sepse besoj që po kontribon në promovimin e kulturës dhe letërsisë shqipe gjithandej. Faleminderit shumë për këtë informacione, ishte kënaqësi t'ju kishim në studio, edhe vlen të ceket që ne i morëm disa dhurata simbolike nga Gzime. Faleminderit shumë. Faleminderit. Shumë, ju urojmë shumë suksese dhe shpresojmë që mi u shku sa më mirë, sa më mbarë edhe ky edicion. Faleminderit shumë për jushtin a datë mundësim të prezentojmë festivalin tonë, ju jemi mirë njës. Faleminderit. E tani të dashur me që nga kjo intervjist të shkuat që të ndjekim 5 minuta pundore dhe të shojmë talentet e vegjel të British School.